Poblerina, takimi koalicionit që dhe dhe të sa po ka të funduar, ndë po që u fan liderin në rrësëgjare nga që. Poblerina, takimi koalicionit që dhe dhe të sa po ka të funduar, ndë po që u fan liderin në rrësëgjare. Për kundër i sistimit të gazetarëve për të marë, Antonio Pronocen, që shka në disë duar në vendë, asë njëri nga ta nuk deshje të pronocen.